Gjatë këtyre ditëve të izolimit total, përjetimet e njerëzve janë në forma të ndryshme. Me çfarë frikrash mund të hasen ata gjatë kësaj kohe dhe si mund ta kalojnë këtë fazë, ne do të lidhemi tani me psikoterapeutin Etjon Paruca, i cili do të na japë edhe disa këshilla të vlefshme. Zoti Paruca, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Ne jemi përsëri në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë bashkë, sepse jemi lidhur për gjatë kësaj periudhe në ditë të ndryshme për të kuptuar paksa më tepër, por pse jo edhe për të dhënë disa këshilla për publikun. Këto ditë të fundit, si i keni parë, zoti Paruca, për nga ana e përjetimeve që krijohen tek individët? Faktikisht kam zhvilluar një pyetësor online. Po, dhe ne do t'i nxjerrim në ekran, do t'i shfaqim sondazhet, po. Janë diku te 2588 pjesëmarrës, domethënë nga data 23 mars deri me datë 30 mars kur ky pyetësor është lançuar. Edhe janë shumica prej tyre, 77% janë femra. 84% e pjesëmarrësve janë nga zonat urbane, qyteti. Pastaj banesa gjatë karantinimit kanë qenë rreth 55% në apartament, në pallat dhe 43% në shtëpi private, në obor. Pastaj ka disa dëna tjera demografike, po pastaj pyetësori përmbante diku te 24-25 pyetje, të cilat pyesin në mënyrë specifike se si e kanë përjetuar periudhën e karantinimit në aspektin fizik, emocional, në aspektin e frikrave apo ankthit për të ardhmen edhe sigurinë që ardhmja mbart. Kështu që janë disa gjetje interesante që kam dëshirë t'i ndaj me publikun edhe çdo që është interesuar. Reagimet janë të gjithanshme, do të janë në aspektin fizik, janë reagime në aspektin emocional, në aspektin mentor, edhe siç thamë në frikra, ankthit që është i natyrshëm, të gjithë janë të mos shqetësuar të normalisht. Doktor, sa i vështirë është psikologjikisht izolimi shoqëror? Pikërisht pyetësori pyeste, kërkonte të masë ndryshimet që përgjigjedhënësit kanë ndier tek vetja e tyre nga momenti që ka filluar periudha e karantinimit. Pra, kanë qenë të paktën 10 ditë, 11 ditë në karantinë, kështu që pyetësori ka matur nga dita e 10 deri në ditën 12 deri në ditën e 17 të karantinimit. Edhe një pjesë e madhe e tyre janë shprehur që në aspektin emocional e kanë përjetuar me ankth, e kanë përjetuar me trishtim, me frikë, e kanë përjetuar me irritim, e kanë përjetuar me rritje të agresivitetit apo rritje të konflikteve brenda familjes, por në përqindje të ndryshme. Kështu që për shembull në rast se bëjmë pyetjen që sa frikë keni se mund të jeni infektuar tashmë me Covid, rreth 17% janë përgjigjur në mënyrë të konsiderueshme dhe shumë. Po pastaj kur janë pyetur që sa frikë keni se mund të infektoheni në javët apo ditët e ardhshme, është rritur përqindja, rreth gati 40% janë përgjigjur që kjo është një frikë konsiderueshme apo shumë e lartë. Dhe pyeten pas edhe për familjarët e tyre, në rast se kanë frikë se janë infektuar familjarët, sërish diku te 28% shprehen se kanë frikë mund të jenë infektuar familjarët, dhe diku te 46% shprehen se kanë frikë se mund të infektohen familjarët e tyre në ditët e javës së ardhshme. Pra, gjitha këto janë frika dhe ankthit që përjetohet mbas brenda, pa e ditur, pa qenë sigurt në rast se infektohet jo, por është ankth që është pranisht. Doktor, përjetimet tek individët sigurisht janë të ndryshme nga njëri individ tek tjetri, por nga ana edhe e karaktereve apo jo. Por gjatë kohës që është kjo situatë, edhe ndjesia apo përjetimet janë të ndryshme nga njëra ditë në tjetrën apo mbeten përjetime konstante për ta kuptuar më mirë pjesën emocionale? Faktikisht duhen studime tjera, të cilat duhet ta masin këtë, le themi pas 2 javësh, apo duhet matur pas 1 muaj, apo kur të ketë përfunduar karantina, duhet matur sërish pas 1 muaj apo 2 muaj apo 3 muaj pas përfundimit të karantinës, sepse ka studime ndërkombëtare që tregojnë që efekti i karantinës është i matshëm në kohë dhe mund të ndryshojë, mund të përmirësohet, mund të përkeqësohet. Kështu që aktualisht çfarë kam bërë është një fotografi e momentit, pra është një fotografi e javës fundit, javës 2 e javës së 3 të karantinimit në Shqipëri, vetëm në Shqipëri.
Kështu që me interes mund të jetë një studim tjetër pas 3-4 javësh, përpara në rast deni akoma në karantinë për të parë se si ka evoluar. Por studimet tregojnë që sa më shumë kohë kalot në karantinë, aq më shumë le të themi parametrat e shëndetit të përgjithshëm fillojnë të bien, qoftë nivelet më të larta të stresit, të ankthit, por edhe reagime fiziologjike trupore. Kështu që to janë pritshmëritë që mund të ketë një përkeqësim. Si mund ta menaxhojmë, apo më mirë themi, si mund të mbajmë një qëndrim pozitiv në një kohë kur bombardohemi me informacion, pikërisht atë informacion që na shkakton ankthin? E drejtë, në pyetësor faktikisht ishte edhe një pyetje që nga koha që keni filluar karantinimin në shtëpi, sa më shpesh i ndiqni lajmet në televizion dhe në mediat sociale. Dhe 20% kanë thënë njësoj, nuk ka ndryshim me periudhën më përpara, 32% pak më shpesh, dhe 20 dhe 28%, pra 48% kanë thënë që konsiderueshëm ose shumë më shpesh. Kështu që na tregon që është gati 50% e popullatës, ose ati kampionit që është parë në këtë sondazh, që kanë rritur nivelin e kohës që shpenzojnë duke ndjekur lajmet edhe mediat sociale për të parë për të rejat më të fundit. Por automatikisht kjo është një kohë që hiqet nga dimensionet të tjera të jetës, pra qëndrimi përpara televizorit apo një telefoni apo një tableti duke ndjekur zhvillimet më të fundit. Është automatikisht një aktivitet që rrit ankthin. Pse? Sepse ne kemi nevojë për kohë, truri ka nevojë për të pushuar, trupi ka nevojë për të pushuar, ka nevojë të angazhohet me diçka tjetër gjatë ditës, qoftë në aspektin fizik, ashtu dhe mendor, emocional dhe shpirtëror. Dhe duhet balancuar kohë dhe energjia që shpenzohet gjatë ditës. Dhe në rast se shpenzon shumë orë të tëra, do të thënë shikohet një edicion lajmesh dhe pas atij shkohet te një kanal tjetër dhe ndiqet një edicion lajmesh tjetër, pasi te një kanal tjetër. Pra janë të njëjtat lajme që ndiqen në mënyrë të vazhdueshme, por që realisht ka një efekt negativ sipas gjithë specialistëve, sepse merr kohën dhe energjinë e dhyrë që duhet investohet në aktivitete të tjera gjatë ditës në shtëpi. Kështu që rekomandimi që jepet është që për të bërë një vendim mjaft të vetëdijshëm, për t'ia thënë vetes, për që unë do të ndjek lajmet apo edicion informative maksimumi 2 herë në ditë. Kaq mjafton, ndoshta një përditësim në drekë dhe një përditësim darkë në fund të ditë, dhe jo duke u fiksuar pas televizorit apo tablet apo telefonit gjithë ditën për të parë të rejat më të fundit. Kjo ka një efekt negativ. Nuk mjafton vetëm media, nuk mjaftojnë vetëm edicionet e lajmeve për të ndjekur 2 herë në ditë, po edhe rrjetet sociale kanë informacion të bollshëm për të marrë pikërisht këtë, apo jo, doktori? Një pyetje tjetër, teksa të gjithë mezi presim që ti rikthehemi normalitetit për të vijuar atë përditshmërinë tonë, e gjithë kjo periudhë e izolimit, gjithë këto javë të izolimit, a lën gjurmë tek individi? Si përjetohet? A është afat gjatë ky përjetim? Atëherë studimet tregojnë nga periudha të izolimit apo karantinimi nga epidemia apo pandemitë më parë në vende ndryshme të botës, që kjo lë gjurmë në aspektin e zhvillimit psikologjik, dhe ka disa çrregullime të caktuara që mund të përforcohen, mund të zhvillohen gjatë periudhës së karantinimit, por edhe pas periudhës së karantinimit. Kështu që është një pjesë e popullatës që është më e ndjeshme edhe karantinimi. Është interesante faktikisht nga pyetësori që është bërë një pyetje që a ndjeni se keni nevojë për konsultim dhe mbështetje psikologjike për të përballuar stresin dhe ankthin që po përjetoni gjatë kësaj periudhe. Edhe diku te 21% janë përgjigjur që po, ka nevojë. Dhe pastaj kur bëhet pyetja që a e dini se ku ta kërkoni ndihmën dhe mbështetjen psikologjike, fatkeqësisht 32% e përgjigjedhënësve janë përgjigjur që jo, nuk e dim. Pra, ndjen nevojën që ka nevojë për mbështetjen tim psikologjike në këtë periudhë, po edhe ndoshta në javët e ardhshme kur edhe simptomat brenda vetes do ndjehen më të forta, 32% nuk e dinë se ku ta marrin. Dhe faktikisht unë desha të përgëzoj punën e mirë që disa shoqata të psikologëve dhe psikoterapeutë janë duke bërë, kanë disa ditë apo javë tashmë që kanë nisur shërbime online, edhe falas madje të këshillimit psikologjik për gjithë individët që kanë simptomat të stresit edhe të ankthit. Edhe ndoshta duhet bërë një ehon më e madhe, sepse është informacion që qarkullon kryesisht në mediat sociale, në Facebook apo WhatsApp, por ndoshta televizioni duhet i bëjë një ehon këtyre
këtyre specialistëve që po e ofrojnë shërbim edhe falas për masën e gjerë të popullatës, që ndoshta në këto kushte ku edhe të ardhurat ekonomike, të ardhurat financiare të familjeve kanë rënë, çdo kush është më i rezervuar për të shkuar për të konsultuar me specialistin e shëndetit mendor, por kur e din që ky shërbim është falas, atë mund të jetë inkurajuese. E kuptoj. Doktori, e ndalim pak vëmendjen tek fëmijët, sepse kjo është një periudhë që fëmijët janë në izolim, janë pa shkolla, janë në shtëpi dhe sa ndikon tek ata kjo periudhë? Afrohen më tepër tek kompjuteri, afrohen më tepër tek tabletat, por përjetimet cilat janë dhe sa është i nevojshëm psikologu për fëmijët në këtë periudhë? E drejtë, faktikisht pyetësori që kam bërë nuk trajton, është drejtuar grup moshës 15 vjeç e lartë, kështu që nuk adreson grup moshën 14 e poshtë. Dhe ajo që mund të them faktikisht nga çfarë kam parë nga studimet e tjera është që gjithashtu preket, edhe ky grup moshë është e prekur, por më tepër këto përjetime janë lidhura me përjetimet e prindërve, nëse prindërit janë në stres dhe në ankth, kjo natyrshëm pasqyrohet, reflektohet tek fëmijët. Në rastin nga stresi dhe ankthi që përjetohet në një situatë karantinimi, prindërit janë më të irrituar, janë më nervoz, janë më agresiv, kanë konflikte më të shpeshta mes tyre, automatikisht kjo reflektohet tek fëmijët dhe fëmijët e vuajnë këtë gjë. Kështu që duhet një lloj kujdesi veçantë nga ana prindërve në disa aspekte, qoftë në aspektin fizik, kujdeset që prindërit kanë për ushqyerjen e një fëmijë, gjumin në orare të përcaktuara mirë, ushtrime fizike, por edhe për përgatitjen e detyrave të shtëpisë për të ndihmuar, sepse ka fëmijë që po studiojnë online. Por është mbështetje emocionale. Ka prindër të cilët duhet që të bëjnë shumë kujdes që të mos e lënë fëmijët shumë gjatë përpara tabletave apo online, sepse siç kemi thënë ashtu, siç duhet një balans në aktivitetet dhe energjinë të kohën që të rriturit shpenzojnë, por njëta balans duhet edhe për fëmijët. Do të thënë fëmijët duhet të jenë të angazhuar në aktivitete që janë spavitse, lojra, mundësisht brenda shtëpisë apo me prindërit edhe me gjithë familjen. Dhe efektet pastaj të stresit dhe të ankthit do të jenë më të pakta edhe tek ata. Po duhet planifikuar ditën e tyre, nuk duhet lënë spontanitetit, por duhet mbushur me aktivitete kuptim plot dhe të balancuara. Zoti Paruca, është mosha e tretë që është mosha më e rrezikuar për nga infektimi me koronavirus, por nga ana tjetër duhet ju pyes, a është dhe pikërisht kjo mosha që ka nevojë më tepër për psikolog apo nuk është e thënë? Them se kjo është mosha që e ndjen izolimin më shumë. Do të thënë ka shumë familje që janë gjyshër të cilët situata e karantinimit i ka izoluar nga djemtë dhe vajzat e tyre. Kështu që kontakti fizik dhe emocional është një nevojë emocionale për çdo individ. Kështu që në këtë periudhë, në momentin që ky kontakt minimizohet, automatikisht krijon më shumë stres dhe ankth, edhe është një grup moshë që është më vulnerabël, le të themi, dhe ka nevojë për mbështetje emocionale të vazhdueshme. Do të thënë apeli është për grup moshat më të reja që vazhdimisht të marrin në telefon gjyshrit e tyre apo prindërit e tyre, hallat, dietezët, xhallarët më të moshuar që janë më të izoluar dhe nuk banojnë në të njëjtën banesë me djalin, vajzën, nusën tënde apo nipërit dhe mbesat. Kështu që patjetër është një periudhë distancimi fizik, por do të jetë një periudhë le të themi mbështetje dhe prezence emocionale, përmes telefonatave, videove, edhe kështu me radhë. Dakor. Për ata që janë më të dëluar. Unë ju falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë, doktor Paruca. Faleminderit juve. Punë të mbar.